Ka ndodhur një ditë me profesorin e mbrojtjes sigurisë. Dhe ishmi në shkollë kur u nal struja. Edhe na si nxënësa e kemi pas zanat, si u nal ke struja, krejt dalshmi n'korridor, au, bërteshmi, piskatshmi, hallakame, sheshmi. Dhe krejt nxënësat dulën në korridor, po bërtasin, po piskasin. Edhe unë thash, hajt ta bëj zonin sikur ai profesori, se u konë shumë i rrezikshëm, këtë nxënësat u tutshin, ati vetë zonin kur ja nishin, këtë nxënësat u sheshtreshin edhe nëpër vejna, krejt u huqin. Dhe thash, hajt ta bëj zonin si ai t'i tuti nxënësat nëpër terr. Dhe dola në korridor, kur e kom. E, alo, shkojni të buve, sha keni dalë në korridor, be asi. Nxënësat tu kujtu që jo ai profesori, ku të kanë bo, bjën, këtu i këtën. Shkutën nëpër vejna ulën, mirë po ku e kom ditë që qaj profesor është kujdestari i ditës. Edhe pesha një s'po ikë. Kum shku nëpër terr, kum kap për fyti, thash, alo, Shka të bunë këtu, be ti budaka kështë me shumë, shka të bunë këtu? Edhe kum kap për fyti, ka, kut ma ka lidha e shuplak në terr. Pau! Dhëp mu qelën sytë mu do të që struja. Ha e diktova që ai profesori, fishek, fiu! I ka shkova në klasë, u msheja mas dajre. Kur erdha me bateri, tha, ha, ku, ku shok, ha, ku shkoj ba e budalla, ba e budalla është me shok, unë e profesor e mu me më kap për fytja. Ku shkoja, e ishte këti i tranum be shok, ata as bullnica s'pe pranojke. Edhe, e hongra një shuplak për profesorit në mbrojtje sigurisë që na për terr më do që ma prunë strujen.